Normale, Veç me thonë jo, Albin jo, Kurti e është mirë, gjoja- jo, jo, Vetëvendosja nuk është e e thash mirë. ato. Që kjo ka rëndësi Është për gjoja ty. ma Po. normale që partitë rrugës për shkak të interesave ndryshme, qasjeve ndryshme. Normale për 5 e javë, prishin prishin koalicionin. Për 5 javë. S'ka asgjë Edhe me shkel keqe. marrëveshjen, ha? Është gjoja ma normale. Edhe me shkel marrëveshjen. Absolutisht është një defekt. Për shka nënshkruan që marrëveshjet politike? Është një shkak apo Për një shka shkas, profesor, për shka prishin profesor, për shka marrëveshje. nënshkruan marrëveshjet politike mes dy partive politike? Për me respektu se marrëveshje. Po nuk janë eh, libra të shajta ato Jo të shajta, marrëveshje, s'janë. jo s'janë. Jo nuk janë të shajta. Se- Po marrëveshja që atëherë kanë pse Janë pse po e kontekste pret të reja, po? dinamika Okej, të reja, rregull, shumë mirë. momentume Pse po e të reja, pret? të cilat e Çfarë determinojnë momentumi i ri? edhe Çfarë raportin momentumi i ri? ndaj një Pse pra po e marrëveshje. pret Vetëvendosja sot LDK-n? Për me pas një qasi marrëveshje politike, pse u dash ka me prit, ku ajo marrëveshje s'pas ka vlerë, s'pas ka rëndësi, nuk o ka e shejt, pse u dash ka me prit, pse nuk e konstituton kuvendin, me vazhdu tutje, Po nuk janë e, kur marrëveshjet akordohet me politike LDK-n, të shajta. munden me u ndryshu, se kanë ndryshuar në të kalumen. O, E dini Demas, fort mirë që kanë ndryshuar. Nuk janë marrëveshjet politika të shajta Jo, askund. që janë shajta, janë shajta, po du mu respektu, Ato që janë marrëveshje nënshkruhen, publike shkelen, dhe prapë është nënshkruhen, është e prapë shkelen. çuditshme me Do dalë ti shkojnë me deri në thonë fund, që do ndërprejnë marrëveshja rrugën. politike Është nuk gjë është e ma shajtë, s'u mu normale, po ti- respektu atër. ti vesh Pse po po fol, presim u edhe në s'po shumë të ndëgjon marrëveshje? fare. Pse po Ti presim vesh u po dakordu fol. këtu marrëveshje? Hajde Pse po të presim? dëgjojnë atë sa të Pse po presim? Mirë, Ja, të pak po bojna. Smakiqi, po a ka përgjithë?